Pra, 7 vjet, nga 7 milion po e marim euro, po ta jap me, fajn, me dolar po ta jap, dakord, mos e e të regjen, si që kanë dolar, si që kanë euro. 7 e 7 janë 22. 7 e 7, 29. 29. Sepse pas 6-ën, ndërtimi, operimi, transferimi cenartorit për përpunim në bedjeve urbanet bashkisë fjerë, 6, herë 6, 36. 29 plus 36. 29 plus 36 bëjnë 95. Bëjnë 85. Ska rëndësi. A, u shkriti se për ju janë patate këto. 29 plus 36 janë 85 milion euro vetëm për këto dyja. 80. Usho se ti e dimë nëse ku i numron. I di unë, i din dhe tjerë se ku i numron, ti pusho. Zoti Balla, të lutem mos ndërrim. 85 milion. I ke këtu 85 milion? A i ke 85 milion ke këto dyja? 49 parën, 36 dytën po t'i jap me konservatore, se janë këto. Ke ndërtimin, operimin, transferimin inceneratorit për përpunimin në bedjeve urbane në Tiranë. 30 vjetë! Të gjojti. Ti që i numëron Rumani. 2018 dhe 2027, 1 milion. 1 miliard lek, të reja, 10 milion po t'i marë, herë 30 bëjnë 300. Të kërkoj ndjesun se s'që kanë 400, po që kanë 385 milion dolar, jo euro. Po ta ule dhe kurset e këmbimit, dhe s'që kanë 385 milion euro, po janë 350 milion euro. Pra, fitove ti, nuk do zhvasësh 400 milion, do zhvasësh 350 milion. Dhe për këtë, kërkon dorëheqjen time, nga që do zhvasësh 50 milion më pak, se sa që logarita unë, për këtë mjafton ndjesa ime. Kërkoj ndjes, Edi Rama, që të akuzova, që po bësh gati, që me një kompanit vetme, që një dit pas i fiton tenderin i lidhet kontrata me VKM dhe i bëhet para pagesa, me një person të vetëm, ti bën tre projekte me cilat do t'ju marrësh shqiptarve 350 milion euro dhe jo 400 milion. 350 milion dhe jo 400 milion, sa të thashën fillim. Këto janë faktet, këto janë të vërtetat, por a i që ti shkruan këto, o ti mban të fsheta, ose bashkë bëni këtë lojë, sepse nuk ka asnjë mundësi të bësh një projekt për 350 milion me një dorë vetme dhe mos ta dishti se ku shkojnë të para. Apo të shpjegosh para shqiptarve pse është një person i vetëm për fituesit tyre. Megjithatë ti nuk do ja japësh dorëheqjen e para punës, se do vidh ke 50 milion më pak, do merr ke 50 milion më pak dhe jo aq sa thash unë. E dyta, sa herë ke kërcënuar ti apo ke premtuar dorëheqje? Sa e ke premtuar shqiptarëve ti hapjen e negociatave? Sa e ke premtuar shqiptarëve ti shëndetësim falas dhe punësimin ma gjetë tani? Po më thua që në 4 vitet e kaluara ke punësuar 200 e kusur mi shqiptar. A ka njëri që të beson ty? Po ti vetë si adel se dhe ti nuk e beson të danë shtu dhe të thua shkët. Kur çdo statistik tjetër e qeverisë tënde, e bankës botërore, e bashkimit e Europianë, e fondit monetarë në kontarë, të thotë që ekonomin e ke quar në pikjat, në drasë,